Duke pranuar edhe një herë dështimin e ligjit antiduhan, Instituti i Shëndetit Publik deklaron se do të kërkoj bashkëpunimin e drejtorisë së tatimeve dhe pushtetit vendor për respektimin e tij. Inspektorati është detyruar të funksionojë në bashkëpunim me bashkitë, me policitë bashkiake, në mënyrë që të japi të vënë eficiencë vjelën e gjobave dhe të gjitha bizneset që kanë marrë gjobë do të jenë të detyruar të paguajnë ato, kështu që të jenë të kujdesshëm me këtë, por do ta bëjmë shumë efikase këtë, besojmë një marrëveshje midis inspektoratit shëndetësor dhe drejtorisë tatimeve, në mënyrë që të gjitha bizneset në momentin e regjistrimit apo të ajornimit biznesit tyre te drejtoria e tatimeve, do të jenë detyruar të përballen me ligjin, do të jenë detyruar të shlyejnë të gjitha detyrimet dhe në këtë mënyrë do ta marrin shumë seriozisht një inspektor shëndetësor. Fushatat sensibilizuese do të jenë pjesë e përpjekjes për të zbatuar ligjin. Barët dhe restorantet që sfidojnë ligjin do të futen në listën e zezë, ndërsa ato që zbatojnë atë do të stimulohen me licenca për të patur më shumë sukses në biznesin e tyre.